Shi dhe erëra të forta, meteorologu tregon çfarë pret vendin tonë në ditët në vijim. Sinoptikani Hakil Osmani në një lidhje televizive ka bërë parashikimin e motit për ditët në vijim. Ai theksoi se moti vranët dhe me reshje do të na shoqërojë deri në fillim të javës tjetër, ndërsa paralajmëroi se mëngjesin e së shtunës dhe të dielës pritet të ketë rritje të intensitetit të reshjeve, duke theksuar se mund të ketë përmbytje lokale në qarkun e Durrësit. Në orët e pasdites dhe të mbrëmjes, mund të reaktivizohen vranësirat. Gjatë orëve të vona të natës, reshjet e shiut pritet të jenë prezente edhe në zonat jugore, ndërsa pjesa qendrore e territorit shqiptar pritet të jetë me reshje më të pakta. Kështu i gjithë territori shqiptar do të jetë në ndikimin e reshjeve të shiut dhe pritet të shoqërohen edhe me stuji të erës. Gjithashtu ai theksoi se gjatë fundjavës erëra do të jenë prezente.